Vijojnë kontrot intensive nga policia rogore në të gjitha rrugët e vendit, qëndet urbane dhe rurale, kontrot me radar, dron, mjetet e palu, guara, kamera, aparate fotografike dhe alkohol testues, janë ushtruar me që dhim parandalimin aksiden e vërrogore, si rezultati kontrodheve gjatë një sekretorove të fundit, janë arrestuar në flagrantës e 4.000 drejtues mjetesh dhe motomjetesh, nga të cilët 9 për drejtim mjeti në gjënët e dehur dhe 5 për drejtim mjeti pale e drejtimi janë pezoduar 52 le drejtimi nga të cilat 25 për shpejtësim binomet lejuara, 24 për drejtim jetin e në efektin e alkoholit, apo në gjendë dehur, dhe 3 për qarkullim e sinë sekundërt, gjithë artu e masë administrative, në të gjithë vendin 1.323 drejtu e smjetesh për shkelje që sjedhin pasoje në jetin dhe shëndetin e për dërruës të rrugës dhe për parkimen ka buara, policia shtetit apelon për të gjithë drejtu së të mjetëve dhe huaj që të zbatojnë me rigorositet, sinjalistikan rrugore, pasin të gjithë rrugët e vendit, ka radar dhe prezencë të policisë rrugore dhe pajisër dhe me dronë, dragera, kamera dhe aparatë fotografikë, policia e shtetit fëton që të që denoncoj numërin 112 dhe në komisatin digital gjithdo shkirit e kodë rogor duke ju garantuar anonimat të plot dhe reagim të shpet dhe profesional.